thonë çfarë që ajo ka nisur në momentin kur kemi thënë para X 27 viteve se duam të bëhemi pjesë e një familje të madhe. Atëre, në atë familje të madhe ne kemi kemi shembullin se si duhet duket një politikan modern i vitit 2017, i cili është në Francë, në Britani, fatkeqësisht nuk mund ta marr rastin në Amerikë, fatkeqësisht, po kthehemi tek ato që i kemi këtu, tek ato shtetet ku ne aderojmë. Atëre, neve pse duhet të shpikim prej fillimi edhe një herë rrotën kur i kemi prezent ato politikan. Dhe ata flasin disa gjuhë, janë orator shumë të mirë, rrjedhin nga familje të shëndosha, të cileve i bëjnë shosh derisa të vinë aty dhe të tregojnë se çfarë jetë kanë pas dhe çfarë suksesi kanë pas profesional, dhe duke i ndjekur këto shembuj, ne mundemi të eliminojmë atë i cili nuk ngjan ose është shumë larg nga këto shembuj që i kemi.